Horoskopi për datë e 25 shtatorë, parashikimi për se cilën shenjë. Dashi, për rezultate sa më të mira për pishuni që të mos mirë një asgjë më serëzisht se sa duhet, si do mos në mardhën jetë një me një. Sot, lidhja Venus Saturn do t'ju bëj konfus dhe do t'ju bëj të mendoni se diçka është shumë e rëndësishme, kur në të vërtet nuk ka fare rëndësi. Demi, Do ta keni të lehtë për të qenë sa më bujar me partnerin, njerëzit e dashur apo kolegët në punë sot, por mos jepni më shumë se si sa duhet, pasi rrezikoni të mbeteni vetë bosh. Thon se bamirësia nis në shtëpi, kështu që kujdesuni për nevojat tuaja emocionale fillimisht. Binjakët Për gjatë javëve të fundit mund të keni pasur përplasje dhe tensione në shtëpi, por tashmë këto ditë janë pas ndaj që ndroni sa më pranë partnerit dhe njerëzve të dashur. Keni shumë gjëra për të gëzuar, mos shpërdoroni kohën me zënka të kota. Gaforja Nëse duhet të shpenzoni kohë për veten, nesër esër bëheni, nuk ka nevoj të kërkoni leja askujt. Duke që një shenjë ndjeshme, gaforja ka tendencen që ndoj njëherë të shkëputet nga jeta e përdiqme për të marrë veten. Luani Nëse keni bërë diçka në të shkuarën, për të cilën tashmë jeni penduar, do të keni tendensën për të ndrequr, por planetët sugjerojnë që nuk është një ide e mirë. Gjasat janë që të tjere të kanë harruar, kështu që pse të ngrini edhe njëherë si problem? Virgjëresha Asgjë nuk vjen falas, sa do e vogël apo e parën cishme të jetë ajo. Nëse nuk e kuptoni tani, në fund të muajt, kjo do të, të jetë te për e qartë. Qfar do lojgjëje të jeni duke përfituar falas, mm. do t'ju duhet gjithsesi të paguani e mira është që ta mund ta përballoni peshorja bëni çfarë mundni për të ndihmuar një mik por bëni kujdes që të mos e vini veten në pozita të tilla që ta bëni këtë gjatë gjithë kohës ndonjëherë mund të jeni më ndihmuas sa duhet në dëmin tuaj mos lejoni që të tjerët të shfrytëzojnë Akrepi, mund të keni tendencën që të mbyllë një njërin sy për dikë që nuk e meriton e që nuk do të ju adhi për falem derit, kështu që ndoshtë a shmo mirë të tregojnë i të egrë. Fatkecish, disa njërës mësojnë vetëm në këtë mënyrë. Shigjetari, nëse duhet të bën një figur të mirë të këpunë dhënsit, apo njërës që janë në gjëndje të në timojnë, mos u tregonit të, të tërpshën. Pavarësisht tendensës që do të keni për të mos u treguar shumë insistues, gudzoni. Ata do të jushojnë me një sy tjetër. Të Britsi api Mund të arrini po thuaj se gjithë shka, por duhet të besoni në vetë vete. Lidhja Venus-Saturn mund të shkaktoj dyshimet e kaftësit që keni, por nëse i te i kaloni dhe vioni para, mund të arrini gjërat të cilat do të marrin edhe vlerësimin në rivalve tuaj. Ujori Keni aftësin e mrekulueshme për të arritur atë që dëshironi edhe kur të tjerët nuk duan që ta keni. Kjo aftësi do të jetë ndime madhe nesër kur të ndishtë një një objektiv që keni koj që e mbani të fshehur. 5. Nëse një mik bë një gabim nesër, mos e bëni më të madhe sa duhet. Ata do të përgjigjen më mirë nëse tregojni të ndjeshëm. Nuk është fundi i botës, ndaj tregojni se i kuptoni dhe ndimojni që herën tjetër të bëjnë si duhet.